Ja, shiku se dora kush ka rubi la durt, mi shafroni te ekrani. I shpis, alkohol, fap, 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 spes djeks, u kry. Faleminderit, vazhdojmë emisionin pas dy pjesëve të para që ishin edhe me këshilla profesionistë nga dora parë, nga një shqiptar, tash më së këqyrni ai që ishte me mu, me një tavolinë. Ai njëri o botnor, e falenderojmë shumë që ka pranuar të ardhë te kjo ftyrë. Se na kemi zanë si ta mim të fol shqip, hajtë si s'digjo, është botëror. Faleminderit, doktor Lul Raka, edhe me humor, edhe gjuhë popullore, edhe ta mërë të kena kuptu. Do më thonë, kena kuptu që na sa ma shumë du të me dalë, bla, a ke qashtu, a fa? Doktor e tha rini në shtëpi, ma mirë në shtëpi, se në zbital. Kështu që faleminderit Lul Raka, dhe faleminderit shkenzenjet ishi Zenel Doli dhe Orkestri Vllaznim Buxhovit, faleminderit për këngë, se e tha, tha duhet ta mund ngrit morali, a tha doktori, me humore, me muzike, me profesioniste, me shkenstare, ku ta dim në atje, ta është vjen pjesa tjetër edhe ma veqme, me kuiz, a, pytje interesante, ma moni ka zërë kush është në kuiz, se kimi të i prej këto kretë të profesionet që janë në vijen e partë të frontit, se njerëzit po rezikojnë, mjekët, infermjerët, policët, djarfiksit, fësëkëja sigurisht, shqitsat, tjetër shako, na popli që pëdalim, më shëtit, kretë na jena në vijet partë frontit. Kremi, falendorim sponsort, Qokolatat Komot, prodhim vendor, Qokolata Komot, edhe merë fuqin njëri ju, mas nejta e abgjemil, kafe, sa jeni në shpi, pini kafe Prince, që Qokolatat Komot, që Madela, që Prince Cafe. 3 in 1, që ke një që përmeni, Lulli 3 in 1, ma jëret, dishka përmeni. Po, a kjo ta kjo shpirti kafet, këfil, Prince Cafe, faleminderit. Art Motion, Art Motion, platforma televizive e Art Motion për mes aplikacionit për pajisje mobile, që të komi opë sash, dyudorata, pajisje mobile, ku mund është mi pa të gjitha kanalet ekskluzive, me përmbajtjen ekskluzive në vend duke përfshi edhe filmat më të mirë për mes video on demand, që i bjen shqip mi përkëthuj kur teket ty, e kia të, on demand, dhe o dë, Art Motion, falinderit shumë. Art Motion, tash top jo jap kandidat TV në quiz. E kalojmë të, këta Nimi TV ju kalzova, po pjo për sërjës, Nimi TV bashkan gjitët foshatës rinë shpi. Dhurën 3 muaj abonim falas për shqiptarët në diaspor. Nimi TV e kali farmaskot interesant atë një farasi. Bravo, Nimi TV, bravo Art Motion, falinderit shumë, Klan Kosova, Prince Cafe, Komot, dhe këthejemi të depo, depo, këzingjiri marketeve në për Kosovë, në 50 pika, që vazhdojnë fornizimin super special, sidomos në këto ditë, në këto ditë që jemi qësh jemi. Depo ofron me qmime reale, ta mën që shikohije një dyqani, që shikohije një populli, se jemi populli lodhen, i shkelen, historikisht në kanë nërëdhë, s'na ka e kush tapukin pikrejs, kur. Kështo që, depo, falimderit, vazhdoni me këto furnizime dhe me këto qmime shumë simpatike që du t'i këshur gati mikroskop, se shumë dvogla. 680 euro në vjet, i kurseni nëse bleni në depo. Janë me produktet të cilat i duhen gjdo shtëpije, kreti ki që të. Nuk shpenzojnë pare në dekore, në përsene, po në kualitet dhe qmim t'ullt. Dhe në marketing, vesht nuk se gjenë, reklamon për mu bo ma dhe me një vam po fuqishëm. Depo, vizitojni depot dhe do të ndohoni të knaqën me malin dhe mikpritin që ndodhë nga stafi i depos, DEPPO, blej dhe kurse, që flamuri. Mërë popullimit, rrinin e për shpia, rrinin e për shpia se na na kë stafi joni dashur i mrekullueshëm i përkushtuar i kujdesshëm, do të vazhdojmë gjallësh në shënkofshim që t'ju arktojmë nga studio e oksigenit të në Klan Kosova, ajo këqëni, shpërndani dashuri në për familje, këshila, ulni tensionet në për Facebooka, mos bini prej e dezinformatave, keni parasysh që tash edhe paguajnë, bile-bile javën që tash mi bo siguria në portalën internet, shërbimet e huja sekrete që veprojnë tash. Kujdes, mos lexoni
tha, doktori, Luli, mos lexoni, të le faloj me le, për shëndetësi o fjala, sidomos kontaktoni OBSH-n, apo, edhe institutin shëndetit, zdi shka do fartitoj, do i këshë këja, zdi shka pëthojnë, vesh shka të thotë shteti jonë, që ato lexoni, dhe Luli tha, ku shë din në gjutë huja, edhe në përbot, por në përfaqe, të konfirmuara serioze, se ka njerës ta që mundohen me dezinformue, me janë ata njerës dhe të prishtë gjithmonë eksistojnë, me dezinformue, me fitue në për kriza e tjera tjera. Kontaktoni profesionistët njerëzit me vullë, lak, qata. Përshkojme në kujz tash, kemi dy vojz tash, a kemi bo, kujz. Do më thonë, jemi gjdo javë të marë njerës që në vine parë të frontit të cilë balafashohen me rëzikun, por nuk dojnë mëshu frontin për me vazhdu furnizimi të azojmë sonde kemi nga supermarketet, e kemi thirë normal me qëtanë të depos. Na vinë dy vajza edhe pak i thirëri. Na jaf tjetër, du më thonë polisë, që kena pas, bre, kena pas? Ke ko komuna kretë ta që jenë aktiv, që po punojnë. Në vinë e partë të frontit, jo të fronit. Froni o karik amretit, se përni do dhënë në fron. Froni o karik, që dërshan aty ku ullë, fronti o kjo vija parë frontit, ku shukon, për shambu, ku shka marë pjesën luft parë botënore, e din. Ftojmë në skenë. Një qikë e kishë emnin ndryshe, një qikë ndryshe. Njone a ka nërije, cjetra valjeta, e i ftojmë në skenë. A jeni ka tuti, a pianisti mu tut fill. Kam ju mytë e këtës, po hajde bre. Këto që i ka të punojnë, a punojnë jeni shica, po? Valjeta aty për të njo, se babën ton e mojnë në mamë, ata që jenë matë vjetër, se unë shumë, që kaqë. E unë e kom shok, është qika e një gazetori nga Gjakova, Zeki dhe Hapi, po në për spot e muzikore përdojnë shkurtesen Zuka. Zuka një punëtori pa lodhër, që sa vjetë Zuka, 30-40 vjetë, se s'ki mikrofon? 40 vjetë, Zeki dhe Hapi, është zë i njohur, jo vetëm në Gjakovë edhe me gjërë, po nënë me përkushtim, është marakli i lojmeve të vërteta, du më thonë, që shiki portalin, Gjakova? Gjakova Press.info, Valjet, Artmoshën, dhërat për ju, Nërije, Artmoshën, dhërat për ju. Një vjetë me po televizion special kanale shka të doni. Falimderi shumë, Artmoshën. Valjet, hajde pak fjallë. Aje ka tutësh? Ka zhe bëtë si zbisim? Si zdoherë, emocionet nuk mungojnë. Nuk mungojnë. Dhe spëtuta me njerës, kështë që vazhdojmë. Ne imi të thirë njerës që në përsërit a i qënë herë në vitë partë fronte, kështu që ditit e zditit, sa shkjo nëj instrument matës për jetën e ju në tardhmen, po është një loj që zhvillojmë në tre, që njerëzit në përshpia më knashtë, për tu dëgju disa pytje të reja eventualisht. Profesioni ju i, Valjet? Për moment, profesion e kom gjuën Shqipe, arsimtare gjuës Shqipe, po për momentin e përfaqësoj depo marketin si menagjere e pikës. Që shpëshkan puna në depo? Shumë mirë, shumë mirë. Një stafi i lezeqevi qëtë, e pashë edhe shefin e marketingit atje? Po, stafi, në si stafi jemi pakës, jemi 5, po depo market e ka të regu dhe ma heret që na funksionoj me pak staf, me të ardhura pak matë mira, edhe shërbimet kuptohet shumë matë mira. Funksiononi me lojtarë të mirë? Funksionoj me lojtarë të mirë, me shërbimet mira gjithësësi. Nërije, prej ka e tje? Unë e vi prej Mitrovicës, dhe me thonë edhe unë punaj në depo market, jam sektoriste arkatare, dhe me thonë personalit depo marketit, jam shumë e knoqne dhe është njëni pej marketet që kena pritë shumë ko për me orë, dhe me thonë qmimet matë lira për shdo qytetar, edhe për vendin tonë që me pas ku mundë mu furnizuna për me kursuj ma shumë. A, këto fjalli thamë edhe une, okej. Nërije, profesion shka je? Unë studiaj. Bravo shka? Jo vitin e dytë në fakultet, infermjeri. Infermjeri? Ku kanë dy frontet të luftu?
Ue! Për momentin jam veç në front. Ani, po ato a ki rezervë, do më thonë, pa hirin a i sanë në dhe ata. Nërije, a në i hobi në i sanë shtu me s'ta buen tash bash emergjente në akuizin, në i hobi, shka bën, qysh bën, shka, qysh bën kalon këto dit, mas punës, shka bën në shpi? Po, të najt me familje, më thonë të këshyr emisione, oksigenin që të mone për cjellon, në i serialet të këtu. Po, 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 fi pa seriale, qysh, valjeti shka bën? Kryesisht me familjen, po kemi kohë më tej për me majt kësi heri. Zuka kur për lohet? I kam dru detë, jo vish dileve tash. E, pra, që? E, pa, shte. Asë të këshyrë mu. Gjoker keni Ylberin. Këtë bendin, po ajo është qëre. Jënë do njës që, apo kuptan, jënë jetojnë me ne, nuk dalon që jënë veçanë, po unë e dalojnë. Ajo është superiorë, du më thonë, ajo është Alien t'i ka i lake, ku të shkon me bujt të doja, kë shkon një piter. Qetësi, Ilber, një gjoker, me bashkë komplet. Nërije, si tu të është qodorën? E, cë bre, distancë, buke i kamerman, tërhek ma vretjen, paguj denime une. A, paguj filë si t'gaboj. Nga cili qytet është i Smet Peja? Për i Gjakovës. Po pra, jore, bëca i Smet, të duam. Me cilën shkronë mund të shkruem numërin 5 me numër romak? Shkronja? V. Bravo, Nurije, so! Shka ta mërmenja, Nurije, pa në kalzu kilometra asene. Ama ofër është hona me token, a afërdita me honën, planeti afërdit, Venera, Venus. Shka ta mërmenja, a e ka ma ofër toka honën, a planeti Venus honën? Njona është 384.000 kilometra, tjetra 38 milion kilometra. Asfalt e ki në tona omë. Po menoj që nështë ta hona token. E ka ma ofër. Po. Bravo. So, numër 4, gjysmë drejtëza, është pjesë e një drejtëze e kufizuar nga sa pika. Apo në për njëherë? Gjysëm drejtëza. Gjysëm drejtëza. Drejtëza e dim. Segmenti e dim, shka. Segmenti këvëzuar me dy pika. Drejtëza e hy. Gjysëm drejtëza. E kufizuar nga sa pika. Gjysëm. E, ta ka kujti infermjeri? E. I komik matematikës. E di. Këtë, ku s'ka matematikë që të uhin? Pa i ti shkon fakultetin mirë, kështë një matematikën në to. Pa baj, a për dje këtë jak, e të një mati gazetari, këta të kallin ekuacione diferenciale, është ka dijnë ta. Lesër të mingus qikër, sa pika, du e thujë një numër. Dy pika. A të është be segmenti dy, bërë, pëse së vojnë kuadrove bërë gjokër, ma voni kërujtë. Gabim, edhe më knashe që s'di, si jëmë shqiptarë, s'kom qef me pa mirë. Numër 5. Jeff Bezos është themeluës i cilës kompani të madhe botërore. Familje Bezos nuk jenë bashkë qytetit, jenë Tiranë, po është jenë shumë zotëni. Jeff Bezos, një kompani shumë e fuqishme botërore. Së të kalëzëj, shka atë këshete, shka bëne, qysh bëne, ti të najtë si zojë në shpi, po të të arsenet. Cila kompanija është ajo? Në pedi. Ti të nëjë si zojtë, thashtë një mova i gjusë gjokeri e tutarë senet në shpi. Posta? Më nëjë për... Qështu dishka? Halo s'ka shvizu gjokerës edhe. 5 pytje se ka dhejti kanë viktimat. Për shkak që mi prutejt e shëku se 20 pytje. Hajde, ti të nëjë shpi, dang, dang, zilja, zoja e ti, nërija, po, po, po. Qeq të që i këpërësit, qërë për të bjetë amon? Shka është? Ama, shka për dëbra, ama? Ho, ho, zane, për zane, zane! Tiririri, tiririri. Zuk që e din, kalzo, pa gjoker. Skinë vëmë i veti, kërësora që i për di me vetë. A përdo mi besu pëse Zuk është para penzionit? Po më repse jo. Këta dit. Bravo Zuk, t'lumë t'goja i Ylberit. Numër 6, vegetarianet nuk hajnë? Mish.
sakt, numër 7. Shënë që shkojmë pyjtë ty të njëllë, ty të shmatë të rapëti, që pi përmenin kurba, kurba, grafikoni. Cili është i vetëmi shtetë në botë që kufizohet me Kosovën, Malinezi, Macedonin dhe Greqin? I vetëmi shtetë në botë, shëqërë bile qita që e ka. Me Kosovë, me Malinezi, me Macedoni dhe me Greqije. Shqipnia. E po, Shqipnia. Me cilin shkryon, shënohen bluzat me masë që e kanë të madhe. Ki përësit në Amazon një bluzë e madhe, jo e vogël, jo edhe shumë shumë e madhe, po e madhe cilin shkryon ku ta këshu këtu e ka. Ta shtu e di që Esi është e vogla, Emi është mesatare, do me thonë Eli. Po, largë, largë, që i bjenë në anglisht, largë, largë, sakt. Cili shkencëtar nuk është nga Anglia? Isaac Newtoni, Thomas Edisoni, apo Charles Darwini? Dyën nga Anglia, njoni prej shteteve të bashkurat Amerikës. Cili? Cili nuk është nga Anglia? Isaac Newton, Thomas Edison, Charles Darwin. Cili nuk është? Dyja në Anglezë. Hanurije, qika të reja, pytjet generale, për krejt shikusin. E ki edhe një pytje mas kësaj, apo dhemi përdojsh qitash, gjokerit, a të fundit. Ha, qitash. Ilber Adil, beson që Charles Darwini, mirë me besu, po a ki fakte jaran, nëse më akuzo pa lidhje. Kush për thot? Edisoni për thot një pjesë. Dikush për thot Edisoni, dikush Charles Darwini. Ku i për të mi besu? Ilbjerë, ndroj me nimin, Edison. A për rrinë në Charles Darwin? Kush e tha Edisonin? Në bukërë si serioza mu do kënë të adjeme dhe i në gjokta. Okej, ti u besaj. Ha? Ti u besaj. Ti u beson, është Edisoni. E i djemë se pjo sha, a më do këtë, a kina pas klarinetist në orkestrë. Ha? A kina... A për di shko klarineti? S'kena pas, kurra? Jo. Jo, jo, s'po manë. E asi, kontrabas po që o me i vogël që vënuat në qafë, a kena pas, asi? Po, bravo, Don! Po, do qika një... Qështë ka pas erën e? Diana! Po, konja dyherë, bravo! Do më thonë pas kem pas. Shumë interesant. Më falë se dola pak se... Ma bete private me këta të mirë. Pyetja fundit. Fjallë, apo një grup fjallësh, i përbërë nga dy fjallë, që kundërshtojnë njëra tjetërën, quhet, qështë quhet kjo? Cilat, qështë ke pyetja? Do më thonë, kërë shohim që shkru në dikon mirësi, mizore, dy fjallë, mërëna kësaj, që e kundështoj një tjetërën, ose qëtësi shurdhuese, ose urejtje e dashuris. Urejtje e dashuris, qëtësi shurdhuese. A përdi, fjallë që e kundështoj një tjetërën, që shquhet qëka? Tri gemat e para jënë si të oksigenit. O, dzë, y. Shkojmë të valjeta, se s'kom i më të një heqë që pëtini. Më kërkom heqë. Oksimoron, monin manë këtë fjellë. O, dzë, moron. Kërë këndështojnë. Kërë, a ditë e zuka? Normal. Për herë parë. A e harrova të është, me ta thonë, nuk e kimo për herë parë. O, dzë, moron, oksimoron. Zuka të kujtojtë kur për herë të parë kërën në dashuri? Ka qenë në naksa i vajzës këtu? O, mërë thujë psa, mirë që të ka marrë që ajo, hajtë shuj. Ta nguci babën të edhin që e kom shokë. Ti. Nguci ma ta që kom liri. Me bojgore shtu. Dojtë për dojtë, ata, po liri. Sa fruta? Jo, mërë qysh sa fruta. Shko mërë kjo pytje, mërë, o, ku, kënion, mëj karantin. Sa far ka fruta pjeshkës? Vetëm një. Vetëm një. Bravo, Valjet.
Nga cili qytet është gjudistja Nora Gjakova? Edhe pse mbi emër në Gojë Gjakova, me në lindjen e ka Peja. Peja, Pejone, bravo. Cili është mjeti kryesor i punës ati që merret me akupunktur? Okej, tu e pas parasysh që akupunktura është terapi me gjilpëra. Atër bravo, është valjet. Mjet gjilpëra. Bravo, Valjet, sa bukur për folë, gjua Shqipe, tha. Në filmin Ali Baba dhe 40 hajdutët, porta hapej me fjalin, cilën? A di një farasi që u konë? Op, hapu, shka. A, open. Hapu, se zam. Bravo, bravo, Valjet, Valjet, sa? Kilogrami. Kilogrami si njësimi, të folë për sistemin ndërkombëtar të njësive. Kilogrami është përcaktuar si mas e një cope të veçantë për metali, që ruhet në Francë, si etalon. Çfarë metali është ky prototip? Kilogrami, do më thonë, qa që është kilogrami, si mas qasaj, krejt botën është mënda, do më thonë, së kur metri, metri e ka një definicion qeter, që jesim në herën quiz. Shpecia, rruga që përshkru në drita, për kash pjesë të asaj, quhet metr, gjatësia. Edhe kilogrami është, do më thonë, prototipi, si mas qasaj, kilogrami 1000 gram. Si në për Facebooka që del kë. Vedi, 13 kë. 13 kë, kilogram, kilo është mi. 13 mi kë, që pishoj. Kilogrami, qëfa materiali është prototipi saj që rrinë në Francë? Shka ta mërmenja? Është metal, ta mësojmë si kuriozitet, i cilit metal është. Ari nuk është. Shka ta mërmenja që është, i qëfar metalit? Zup një mëj qikës, që e din, pa ndime në Ilbjajt. Mundet me qenë bronz? Jo. U këzova që ka bove, platin. S'ki fshërëzu gjë kërëllo, që ku ki ojën Ilbjajt të. Si quhet libri fillestar për të mësua shkrim e ledzim? Apetoria. Sa të kara me ledzu? O, për në klasë par. Me i madhë është atomi apo elektroni, kështu ku t'i shen rrug të hec? Ku t'i shen rrug, elektronit doket, ama atomi është. Shkaj pas kë fjallë ti. Sakt! Sepse elektroni pjesa atomit. Nga cili shtet është, ku ta shen një automobil që tabelat i ka me shkronin për, nga cili shtet është? Polonia. E dita që ki mu gabu. Nga? Për! Portugalia. Ka ashtu gutu. Gabim, një cilin qytet gjendet selia këshillit të Evropës. Për drejta është drejta ti nësonit e kësisana. Cili qytet në Francë i afru pytja para fundit, ndash qytash, ndash të mrame në rrujë gjokerit. Cili qytet, në cilin qytet gjendet selia e këshillit Evropës, Valjet? Shka mdojnë për shtypje njerëzit që studion gjuhën Shqipe, për ma. Zdi, gjuhë, letërsi, letërsi dhe gjuhë Shqipe, thua, ha? Hajde! Ku është kjo, apo të mirujtë për të pestë në gjokerin, apo qëtash? Hajde qëtash. Shpërëm qëtash. Strasburg, Ilbej, pëthët? Strasburg, Zuka? I besoj. Ju beson? Po. Sok, bravo. Dhe fundit, testi i drerit verjor. A talojmë kaj qëta? Pa e palinë të përbuk. Televizionin rrangullë, të lufam. A talojmë kaj qëta? Testi i drerit verjor është test që zbulon stabilitetin dhe trajtimin e kujt. Qështë të quhet testi i drerit verjor? Temperaturave. Kush e din? Kuj në thët, Valjet? Temperatura. Jo. Testi i drerit verjor ju bëhet makinave, veturave, në këshu qysh reagojnë në pengesa të papritura, për shembull, dreri, që del në rrugë për herë, quhet makinave jo bota, i test sa reagojnë. Gabim, sakt, okej, sakt, jo po gabim, po mirë thash, sakt që ke gabim. Tema nëmër 2, për Nurijen. Nurije, kime në kalzu, stafi e ka përgatit, po, hapeni, kime në kalzu, ha, cili detë është që kë, shtetet i kemi fshi, cili detë është që kë. Edhe për t'u valjet vjen një det tjetër, i kemi fshi emrat e
E këtune... Që tu, që njërije, që kjo... Po të kujtoni në Aisan që kjo ishull? O koni joni pu në kanë marë Grekia. Hajde tash, të orientova pra afërsisht ku je. Shka ta mërbenja, cili o që kjo detë? Po e kom pak shri, se dhe në geografi nuk jam shumë e mirë. Tre shkronja i ka. Tre shkronja i ka. Hajde. Ja, zubi një mumu, s'ka lidhe, jenë lojtarat mira këto. Tri shkronja. Tri shkronja në Evropë është deti. Edhe bëvaki je lati, jo ti për të gjithë që është dikur. Në original, shkruhet A-E-G-E-A-N. A-E-G-E-A-N-S-I. Shqip. Ja, dhe vini mu në rrje se re. Gjerma par edhe e fundit është E. Tri gjerma kretë. Deti... E-G-E. Bravo, bravo, bravo. Për valjetën, valjetën dhe ti ki bëshku bullon detë. Cilin detje ka lohësh? Edhe kjo në Evropë, pak Azi. Kjo ka dhe ma pak Gjerma. Kjo e veshën... Ha? Ma ka shka? Ha, që i thash kësaj basi, ha? Që i thash për ty, basi pak bazi, mullo, azi, shka, fta, fta. Kë, detë zakonisht veshët si kur ti. Detë i zi atër. Bravo! Detë i zi, për e qika të reja. E, ta shkojmë te anketa në Oxygen Press Pick Info. Portal jo në shkë. Portal serios, jo me dezinformata, se zbojmë asisane. Mi informu popullin. A besoni në profesionalizmin e mjekëve tanë? Jo ju dyja, për shka jo mërmenja juve, shka o përgjegjë populli jo një dashur. Masë e ti mund është mjë apëmendimin tënë, shka të mërmenja ty, po i cili nuk logaritit si sigarë. Shka të mërmenja nërije, qishën përgjegjë populata jonë? A, kanë thonë? Mendoj që 60% kanë thonë që po, besoj. Kanë thonë po, sa përqen? 60. 60, valjet. A kanë thonë po ajo dhe sa përqen? Njëjë të dhunë si kolegja, menaj që 60 ose 70% e popullësisë... A përkinë rëndë këtë numrave? Oke, 70, pra. 70. 70%. Bravo populli jo një dashur. 84.4% kanë thonë që besojmë në profesionalizmin e herojve të panë. Edhe është të vërtet. Në është edhe ma tepër. Valjet, i zesh që regjia të arshën ty ma tepër, sepse në rrjeti tha 60. Kush i afrohet ma shumë? E honë e martën e martën mamë. A manë, manë? Që që ka amnin baba? Lekret. Nëse prek bo. E amnin që që ka baba? Baba Zeki. Njona. Shander. E, kjo është femna babës? Po. Po. E përjeqmja. E, përjeqmja? E, se në gjeti këta. E, ku del kjo me bicikl, a për del njerë me bicikl? A për din ku shkojnë me bicikl, ku del? Në radje. Për në radje? Në radje. Në radje? Po. A radje e kanë qitam një nësaja? E me sigurin e kanë një ajo radije. A tja nisim vish të abëjsh të pak me kësi, se në tokë atë e ku me ditë, ku më shkel une. Tema për ty është, ha, ta ku më lidh me shqitje me se, me zane që i ndugoj. E hën, shqitja. E martë, shëtitja atë e në përdugoj. E mërkur, pritja. E në ramë. E ekë, mikë pritja. E premë, në vëritja, ke pa që shbohëm nervaz në mbështërit. E shtu në bërtitja ti i thu, pëjtë bërburë. Edhe djelë, ku shkën shpi i vetë, a u bo pitja. Peti lidzaj dhe i herë. E hën, shqitja, e martë, shëtitja. E mërkur, pritja, e ekë, mikë pritja, e premë, në vëritja. E shtunë, bërtitja, e djelë, a u bo pitja. E hënë,
Shitja. Sakte mart. Shëtitja. Sakte mërkur. Pritja. Sakte hek. Mirpritja. Sakte prem. Neveritja. Sakte shtun. The record, bre. The record. E shtun mas neveritjes. Kukus ha abirke. Atë ka zhe une? Bërtitja. Bërtitja. E djel? Obupitja. Sak, bravo. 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 Valjeta, do t'y për të lezoj dyherë. Ki ki në përshpi. Jo me bogjella, jo mu pastruas dishka. E hën, elongacioni. E mart, implikacioni. E mërkur, bifurkacioni. E end, transcendental aksioni. E mërk... Ku jemi? E a, dolemën? Në të premten. Tile, në tile. Jo, dolemë tash në të premten. Hibridizimi. E shtune. E, jo, da, e, është vogël kjo konkretinja. Otor, jo, se thot orëllë, fill. Jo, thot orëllë. Ja, ja, e shkurtal, orëllë. Otor, ne sa në tjetër për gjoni di shka? E thash, bre, transcendental. Amplitudin e monë, mama. Këthejmë dhe njëherë. E hën, izolimi. E martë pushimi. E mërkur pastrimi. E ejt gatimi. E prem të ushqimi. E shtun dezinfektimi. E djel, e kur moq lirimi. E ho! E ho, e izolimi. E martë. Pushimi. E mërkur. Që shkri? Pastrimi. E mërkur pastrimi. E ejt! Gatimi. Bravo, e prem! Gatimi ushqimi. E shtu? Urna? Shka tha sa mila? Ja, dillë në me dollë selabet. E shtu në këtë dezinfektimi? Edhe kur për dollim, kur për këfilëm. Po, në shkugës. E zhja shërë, ja 3-4 ditë kërë. Nurije, sa ma të gjatë fjallën, një hero shkronin e fiton. Ku ki pa ma letë, bish bi boj shkron një hero. A ka vene që punojnë për ka hero orën. Në Kosovën tonë, sa ma të gjatë fjallën, aq ma shumë fitoni. Zdo me thonë që mi bo krejt shkronjat. Mas mirë o krejt shkronjat, mi qitë. Shkronjat janë. A, E, E, I, O, T, T, N, L, M, R, R, C, O, Vaj. O, të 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 bërë. Mo hedhë me Hing Kong, se që ashtu kom shpirtën e shumë muzikant. A, E, E, I, O, T, T, N, L, M, R, R, C. Kush mi prejnë që ta flok, e pret shpërblimi i madhë prej 5 herove. Hop. Shka bojnë mërë me flok. Ti kisha pas flok këtu i kisha hongër si thajt, për dit. Po, s'kam flok këtu. Ka gjinë që i hajnë fejtë, këtë, këtë, këtë. A hongër sot përdarë, kësha ki i thoi, apet. A në mëngjes si qohet pa hongër i gjeshtë dhe sa më këfilë. Cik, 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 mira. Gjerma ti morët, të lumet ju për veti, urna që ku i ki gjerma, urna kompilacionoma një fjallë. A kompilim, performim, modernator. Rrima përshkanë të, të ashtu rrimë, në të ju prit zotnin e ju, jo, ade, po po. Kajtë me rrimën të, me pare, që, që, që. Vicja e botë që cilët është me fushë magnetike. Pa edhe rrimë, ade, s'ke qysh, elektron. Hmm. Orë, na.
Një fjalë, gjithmonë e qesim një fjalë. A, E, E, I, O, T, T, N, L, M, R, R, C. A patëm me folë në kësanë për që t'javë, ankesat e qytetarve? Shka ju thashtë i ditë më ledhë mi do qësi? Që rajat më smi u lypë? Pagat tysh? Pagat për qeveri, sa që shenat e jasë, është e kompiluar mirë, pytje. Pëntort, njerëzit që kanë punu në rroga, ju shefat, më së bëjë këshë spishini. Paguni njerëzit, se s'kanë kama ongër. E ata më së bëkonë, ata astisishe, se ata kanë punu. Një ki pagu pëntorit një piesë, ki fitu ti, në to. Si leni njerëzit pa rroga, mos, kalzoni humanizm, a botë në e samënurije, valjetë. A keni afru në e nëjë fjallë? A një s'ka lidhë, 4 shkojnë e 5, 6, 7. Qëta është kina mi pru laptopat? Këtu? Edhe i qesim aty. A përfundojmë kohën? Sa shkojnë e nërje? 10. 10 shkojnë, valjeta? 5. 5. Qëfar fjallë e nërje? Tonaliteti. A është okej? Asë një shkronë se ke qitë kështu. Jo. Tonalitet. Okej. Valjet? Intern. Se vetëm një nëjë kemi. Intern. Shtoj edhe një në. Jo, vish një në. Vish një nëjë kemi. Okej. Ilber? Termocentrali, ej! Po, popull shqiptar, bolli mundona mi është t'in kry. Që qëfar njëri ka, jo vish oksigeni, po kreç shqiptaria. Hashim, si do mos për ty vlenë. Êshtë gjenatimi jop, ka 20 roga aty këshiltar. E merë një këshiltar, Ilber Aslanaj, edhe kë, vish këta shë Albinin të dësht ty, se e bindë kë. Hashim, ku më kujtu që je majmeqem, si e. Ilben e len më punu në oksigen të konë mi marë në presidencë. Ilben edhe për ty vlen mërë, ta japë me qëra. Bravo, Ilber, termocentrali. A kemi një mëri idesh qish besmin dërprejheq këtu më ardhë laptopat. Muj me kalzun e Barcelet, muj me bonaj poezi, mund në të bendin, a i sanë me piano, apo do një klasik mishti në skenë. Okej, regjia, reqishtu me mu. Ka bëhet për 7-8 sekonda që unë ndërko falendroj prapë Depon këj brend në Kosovë që vazhdojnë me furnizimin superior të gjithë qytetarve të Kosovës me 50 markete në për Kosovë. Falendrejt shumë Depo blej dhe kurse, kanë sloganin sëpse blejnë lirë, pra ndajt bjen në kursy. Kemi Art Motion atje, kemi Prince Cafe, Animi TV, që përja 3 mujtë ditë, o, kusht mundet, kusht ka fëqi, një moni qitash, një dertë ma pak, thëtë popli, një gajle ma pak. Okej, valjeta dhe, falimderit e donë, valjeta dhe, nërije, laptopat i keni, pishini, okej, asociacionet, valjet, din mi lujtë, nërije po, e hapim një gjithmonë dhe e hapim një përgjigje. Hajde regjia ime dashur, asociacionin e parë e hopë, Valjeta. Anje. Deti. A4. Desat nga thotë Valjeta tutje. Dalim të nëri a ki zgjidje. I krypur, mendoj. E krypur, ideja mirë, jo këtë rast. A4. Dyrije, A4. Tulipani. Asociacioni parë është logik, për pak i që diqim. Loj hesapi. Pak i që diqim. S'kam përgjigje. Valjet? Bëni. Sa? Bëni. Bëni. Më falin se unë, se t'kam lërgër nuk një, kështu e qikusit njënë. Tha qikusit shpej, aso kam njënë logikëra? Ju e keni mikrofonin qikus, unë e duhet njënë. Mënyrë mekanike. Madame Tussaud. Franca. Jo, bravo, Valjet. Nërije.
Otre. Otre. Dutch. Jo, valjet? Bëkotër. Bëkotër. Anna Frank. Tutje. Tutje te Nuria, Nuria. Odë. Odë. Bicikleta. Deti, Dutch, tulipani. Luleja, e tulipalit, luleja. Mos është zgjidhja rrota. Jo, valjet. Bëdë. Bëdë, janë pak të shtira, po jeri lojtare, bashkë me mu, kanalet. A valjet? Tutje. Nurie? Cëtre. Cëtre. Jalapeno. Përgjigja e gjithës bëmë ose Paris? Paris. Jo. Bravo. Vazhdo, në qatë drejtim. Valjet? Cëni. Cëni. Amerika. Si kontinent, jo Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që një grimë ndim? Tutje. Tutje të Nuria, Nurie. Bëtre. Bëtre, jënë pak më të fështira, po ka dhe ura, ka dhe kanole, në këtë qytet Ana Frank ka majtë, ka dhe Madame Tussaud. Madame Tussaud ka në disa qendra bëtërore, po nemi të lypë një qytet i cili është Hajde, Nurie, shkronja parë, A. Ma i mirin botë, përta të doni. Qytet. Diriririt. Hajde, Nurie. Në gjithë të dhe pak që atër sakë e në Francë, shko, me ne kërë qytet qëtër. A. Diriririt, diriririt. Tereret. Okej, hajde përdojrim të valjeta. Valjeta, hapim një? C2. C2. Zgjidhja 5, Austria. Qysh? Zgjidhja 5, Austria. Jo. Ilber, hejni, s'ka dit me t'kallzu mirë. E hapim... Nërije një? D4. D4. Hormonet. Ty... Ty besti këfa. Hajde, kolonën B. Ku keni më që dit? Qytet, imi të lypë, të kolona B. Ani, nani, një njerëzit të lypë dhe për shpia, është asësër pak vajftirë. Një njerëzit të lypë dhe për shpia, s'ka lidhe, se nga mujmë i kalzut dhe ma shpetë, po jo. Dikush e din, dikush e mshan, hajde mo besim, në prish e njerëva, të qele mo se ju m'ka di. Po du t'bi logarit për ato që se dirë rasisht. A dalim në rijet e valjeta, valjeta, hapim një. Sopitohet. Dënje. Dënje. Baras pesh. Baras pesh, baras peshime. Saj pa drejtë jëmë, qikave asociacionet fështira. Ja pra shkelja e lërive dhe drejtave të Brazis Gjinorë në Kosovë. Po ndodhë live në një kështë dimension televizion në Kosovë. Nurije. C4. C4. Sombrero. C2-shi ishte gjiri i... Sombrero. Ata kapuqat kështot. Ai Gonzales, e këmë të bëqiton Gonzales, po shtetë për lypi këto. Hajde, Nurije,
Beja Nurije. Valjet, bo nuk gati me përdorë shkronjen alfabetit D. Desa, Valjet, D2-a, D3? D3. D3. Equilibër. Zgjidhja C-s, Meksika. Meksika, bravo! Vazhdo tash. Te kolona D apo te B-ja, edhe te A-ja nuk është e fështirë, di pse? Hante se ju kemi qika për merak, treja. Sa vjeç e Nuri, tha? 22. Ah. I kom pas 22 vjeç, që atëm ka pas dalë huma parë. E tomlit, ma vonëm ka rojë huma, më ka dalë kjo të mala. Valjet, kolona O, okej, okay, hape D2-shin për Nurije në regjia, D2, se s'kemi qare, drejt peshim, i gomave, ko të shkanë pithonë, bëma shkat gomave, okej, okay, hajde bashkë me qikat. Kolona O është shtetë, ku është i njohën me tulipanat, ka bicikla ma shumë se banor, 80 milion bicikla, 20 milion, është një ndetë, Mullini, masanaj Rutgulitin e përmeni, Shia, Shi, Birra Heineken, bashkë nga Michel. Holanda. Holanda, bravoja, bëja, është Amsterdami. Bravo, kolona D është balans. A dine kur zgjidhjen përfundimtare, veç dorën mi qu. Ok, sa shkronja? Bravo, Don! Thash, është logik, normal, po është pak sa i quditëshëm. Fjalla që delë në fund, s'keni qara pa u pajtu, se ju bindi, a dini qika, vishë do një të uditë për momentin, Ilber? S'ki ideja? Për më quditë, sa shkronja? 3, ok. Qarë gjuhe? Bravo! A hapim bashkë? Kusi? Jo, shuj, fëllë. Êshtë anglisht. Për të një mojë edhe me nëjë kolonë, Delhi? New! Bravo! New Mexico, New Amsterdam, New York e ka pas dikur emin. New Mexico, shtetja tje, edhe New Balance. Shka është New Balance? Firmë. Pa tikat me në, gënd pa, që pas ka një, gënd, të i thojnë pa tikat gjyshave, adin, që ashtu ka nëmnin, apo jënë një ndërk ma kvalitetet në botë për hesje, se do kësi për pleqë, për puma një balans, njajke. Asociacion 2, atë pelqejnë bërë, i zgjitja, bravo. Nurije e para, ju e një lojtare me së logaritë një vete ku kushana boni, se të fështira, s'ka lidi. A2, thotë Nurija. Njerëzit e në tukë nështë në përshpjetë lujtë. Porta! Porta! Së është gol? Nuk e fjalla për golin, për gol. Jo, së kam përgjë. Asë për derë. E ku përkëthi Shqipë. Vashdo valjetë, e hapim një? A4. A4. Ushtarak. Hyrje. Bravo, ideja mirë shumë. Jo. Nurije. Ani. Ndërkomtar, ushtarak. Ndërkomtar, ushtarak. Që pjuni moj? Adem Jashari, Non Tereza. Nurije, a shkojmë të valjeta? Valjet. Bënje. Bënje. Rio, Romeo. Zgjidhja os. Shka mund tjetë? Ndërkomtara ushtarak, i fushës. Devizja, me ndovë. Jo.
Nurie? Bëtre. Bëtre. Kërpudha, këpurdha dhe Romeo. Përgjigje e asë mësë është luftarak, ose luftar? Luftarak, jo. Valjet? B4. B4, hajde valjet. Shumë mirë që bi qelë një krejt. Ju kompenzojmë, po mirë mësë bi qelë shpejt. Letë lujnë njerëzit. Masiv! Guda asociacion. Hajde, valjet. Mbrojtja. Jo, valjet. Njërije? O3. O3. Civil. Shka mund tjetë? Civil, ushtarak, gate, porta, gate. Ndërkomtar, terminal. Flughafen. Pearson. Heathrow, Gatwick. Human? Jo. Qëtësi, qëtësi, qëtësi. E hapim një? Bedo. Ja, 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 stafi, më s'folni se asocion një palidhje, pa vetë dije. Juliet. Zgjidhja osë duhet me qenë aeroport. Aeroport. Kolona bë. Aeroportin ndërkomtar, porta në aeroport, gate që përdoret. A shkojmë të Nuria? Qivja besë, mundët me qenë film? Film? No. Film masiv, skenat masive të asociun është ka? Po. Skenat masive, jo. Mirë, nëse e ke mëndoj që ashtu. Nuria? C2. C2. Qërshia. Hanim një qërshi. Edhe rrishim e në shi. Qërshia. Mësë është pema? Jo, valjet. Jo, ponurie, valjet. C4. C4. Mbëlsira. Dhe qërshia. Pranvera. Qëta që ka panika se bolle letë C-a. Hajde, jo, pranvera. C-ne. C-nje. Qiri. Konga, qiri, qiri, kjo qëtra ke hadim një qërshi, mbëlsira. E po ataj kongë mbëlsira, më kujtu, pës më kujtu. Je omel. A mundet me kom mbi, se në qërshi jam bi tort? Ku pëta za rrugën fjellë mbi, po t'i thuj torta! Torta! Po ma si kjo mbëlsira për shëtonë. Torta! Aeroportit dhe torta ose kolona B? A ke zgjidje? Jo, valjet, kolona D? Për fundimtarja, dit lindja. Pse bëna, pse u gutë e mi qërë ka shpet bë valjet, po ata qërë. A folin e kosh që aty? Ka të bëni bën belber? Kryt ashim faqit. Ka tre veselit. Me pas folin që aty. Pa ta qef kolona D se ke interesant. Dit lindja, bravo valjet. Kur e ki dit lindjen? 17 janor. Qatë herë e ki marrë dha petë e mi aqëllu se sësht. Nërije. D2. D2. Filmi. Ty besti qa. Mësë është gjithja D kinema? Jo. Valjet. D4. D4. Nota. Filmit e filmit, filmi e filmit, për filmin, filmi, e tjera tjera. Tutje. Tutje. Dënje. Dënje. Arti, art, art. Në zgjidhja dhe mësë është muzika. Muzika, bravo! A o ka adin e kush përfundimtaren veçdoren? Dhe ishtë ashtë jo, a? Jo. Nërije, kolona B? Romeo dhe Gjuljeta. Hade nërije se e një bashkë. Romeo dhe Gjuljeta. Ka dhe që asik pur dhe që s'përfarohen më hungër. Shka është dishka të Romeo dhe Gjuljeta, jo s'pëtlojnë kapoletet, jo s'pëtlojnë ty, shka përbojmë na? Shka kanë pia ta dishka?
Uj, s'ka pas, krej zokon. Hajtë se pëtja fusim, shka? Helm. Ka lyp... Helm, pra. Helmimi. Okej. Okay. Qenjurijës, shkryja edhe pse e thava. Okej, okay. Ajde, regjia vendos. Aeroporti, Helmimi, torta, mzika. Ko që dit dorën, jo me fol. Qëtësi absoluta, a? Për më përqen? Hajde, Valjet. Shka është dishka me helum? Mola. Tu vazhur në... Mola, po mola, borbarda është dishka. Po. Torta, mola, torta. Po, muzika, mole bukur, mole kuqe. Kalzot ditën, kur kemi pas emnin bërbuqe, edhe molla në aeroport, du më thonë, ku të vjene kush që e pret me mollë. Jo, a one kush që e din? Ha? Mi unë i mu dishka? A përdojnë mi unë i mua? Jupiteri, jo si planet, jo si planet, e 40-ta, numër 40 Jupiter quhet. Po, është lojë, duhet mi ashpërsu. Ja, me bo me hi në drejtim Tilberit, ku të thëmë Tilberit, ja, ja, s'pë du po folë. A, qika dhe? I ri. I famshëm. Shumë i famshëm, ti se kim rri, as on, as kërkosh e shpinesh. Salieri, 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 pedim tash, do më thonë, Salieri e ka helmu, thuhët, thuhët, këtë konkurentin. Aeroporti Salzburgit e ka emrin e ti, ka tortë edhe qokolatë me emrin e ti, dhe muzika, si sinonimi muzikës. Mozart. Është Wolfgang Amadeus Mozart. Mozart. Bravo, Valjet. Bravo, e viva që da. A jo kumë lëllë? Ska lidhje, se shikusin këtë rast e më shanë mu, për çka ju boni qikave sa të zërshme, e i shikusi ju dënë juve. Të treja për këtë asociacion fështirë, po shikusi ju kënaqë të lujtë, se fështirë, du më thonë, dhe e sa une e pruna punën, me smi ditë, Gjeniu, Ilber Hashim Aslanaj, është suksesi madhi jemi. Rezultati për fundimtar. 419 euro. Do më thonë, nuk di qysh fitohet makalaj për një orë 400 euro. Shtoja edhe gjavet e një euro. A vish mi lodhë regjinë, se mu kanë lasdru dishka. Aja shtohet edhe gjatë, ha? Mulle me ble. 4.400, kriminela. Shto dhe shpin teme, mërë nga dhe shpin. 400. O, konon. O, 50.000. Ej, ftojmë politikanët, ma jope një tender se ju kom bërë qikave 500.000 euro. 470, 500, shkojnë alun 600, aty e kena bujë farve, në të lezeqim. 600 euro, këto dy lojtore tonat, të cilat i falendori Nurien dhe Valjetën, për një qëndrim të bukur, simpatik, jeni vajza pytjet e djeksa. Qëta që njës muzika, rrënë në lanë, rrënë në zi shabojnë ta, edhe e merri ato qekull, u bedal që atje, ishte oman, Gjenil, 1, 2, 3! Që përse qëfar orkestrë kemi mungon në i hinë këtë qetëri, së shkët delaj, këtë dibi, pa, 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 pa. Këto puni bënë shkatsia. Gjemili, ja to është, plus qilë sa në ishë Gjemili. Ta që lë derën. Mi jam sy të aeroplion, më. Po? Kush në se mabet? Kush? Mi jam sy Gjemili aeroplionin, që zbesoni, bima i letër, o 4 fil të abon jo. Unë një falenderoj. Nurije dhe Valjet,
E mish kthejna pi fillimit, falenderojmë edhe doktorin Lul Raka, edhe doktor të Gjermanis, o, loqka të mija, qika djeva të të pshila, spjarojnë Kosovën, Zenelin me Zenin, Bojovi me orkestër e gjepat e këta, falenderojmë vetë vetën, edhe juve dyjave, edhe bendi dhe stafi, shkova, bol pola, bol pola, tojnë gjinja në shpeo, besim, bol bre, shko, habuk. Atëherë, besim krahas... Fërë me kamerë, shë keni me folë. Krahas depomarketit që ka ndoha një fond për lojgjet, për lojgjet që i kemi pika tona, këtë shumë do t'ja dorojmë Down Syndrome Kosovës për ata fëmi që nuk i kanë edhe aqë kushtet depomarket dhe na dyjat si konkurente sonte, këtë shumë do t'ja ndojmë Down Syndrome Kosovës. Bravo, qika, bravo, depo. Faleminderit. Shihemi javën tjetër. Faleminderit. Gjemin!